Meriton Mjekiqi dhe Ibinsa Golli ishin çifti më i përfolur në shtëpinë e famshme në Shqipëri. Kjo për shkak të diferencës së tyre në moshë, por edhe pas daljes, deklaratat e babait të Meritonit hodhën hije dyshimi se lidhja mes tyre do të përfundonte, por me sa duket po ndodh krejt e kundërta. Meriton Mjekiqi dhe Ibinsa Golli kanë nisur së fundmi pushimet në Bodrum të Turqisë. Çifti i famshëm po shijojnë lidhjen e tyre edhe pas përfundimit të reality show. Ndonëse askush nuk besoi në marrëdhënien e tyre, ata duket se janë më të lumtur se kurrë në krahët e njëri tjetrit. Kështu të paktën shfaqen në rrjetet sociale me fotografi që ndajnë së bashku. Prezantuesi nga Kosova ka publikuar disa momente të tyre nga këto pushime të përbashkëta. Në mesin shumë imazheve nuk mungoi edhe një i tillë me gazetare nga Shqipëria. Të shumta kanë qenë komentet që morën krahas postimit nga miqtë dhe ndjekësit.